Për këto dy bukuroshe të njohura, Meda do t'a le gruan e ti. Meda vazhdon të jetë një këngëtar shumë i dashur për publikun. Ai merr pjesë në shumë ahenxhe e mbrëmje të ndryshme muzikore. Për festën e flamurit, Meda do të këndoj bashkë me Shkurt e Gashin e Kidën. Duket se për pak ditë Meda do t'a lë vetëm gruan e tij për shkak të angazhimeve në punë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.